Me rëp shtëpi u hapshe, o vlla im, në 9:50, o vlla, në 8 ishte orari, u mbyll që herë nga ora 5:30, 6 gjysë ore në ditë, u hapshe në orën 6, o vlla, e deri në orën 9 darkës, me. U bajat që, o vlla, u bajat që jashtë. Po mi pas kanë qenë. Por, o, kishte këto libraria, gjona, u shtyn të orari, ikë. Jo, ora këtu e mbyllur aty. Po pse se bo vlla im u regjistru, o babale, po pse se bo vlla mos përfiton e i bruk tap më shok. Qa brugu hapa, brugu hapa, dhe E kategoria fitova me rëp shtëpi, o bu. E pa ti fitua ju. Qa quhet? Kolaku. I Luka, Luka. O, ti, mo. Rëp shtëpi ishte i dënu me 22 vjet e gjo. Me 7 vjet, 7 vjet mrena i doli burg tap. Pjesën tjetër me e bo atje në burg tap. Nuk e di. Po Polaku është me letra këtu, në skena letra, o. Letra Polanie kishte drejt. Pa gju, pa gjo. Rinte du qesh qua i, po i bonte izmet këtyre akademive jo va. Shkonte për këto akademiat për burg, se ka akademia që po. Piktor, bullovi, që janë të drejtë. Vështirë. Tu, tu, po me rëp shtëpie. Ora është vështirë, është vështirë. E mirë, ai doli kjo thot vështirë. E ke të ta qe më WhatsApp, e ke të dhon intervistë, o vlla, shiku thot kam qenë në Edinburgh. Po mi mëse në burg të hapur është prapë. Mirë, jo del jashtë, jo vlla. Po e di më vetëm punë dhe kthehet në burg, vetëm punë kthehet në Po, burg. po i nga dhënë nga shtëpia është. Po e di. Ditën e ke jashtë, o vlla, natën e ke në burg. Po e di. E, po me ta dhon si shon su vlla, vetëm ta je. Ma jep njëri mua dhe o ti. Po e di që s'ta japin tani për momentin, o vlla. Mos më hapin as tani, as më 10 vjeç, as më 20 vjeç. A ndre mua peta bu, vetë zoti, o babare, e di e ke staku trunë vlla im, nuk ke qa me borxho. Vetë me vra vetën është. Qyqyr zoti, inshallah, pak Vra të vetën, keni, vra vetën, o tim. Mi vras ty sa vras vetën. Ha? Në mi vras ty sa vras vetën. Nuk gjova. Se me vra vetën, o vlla, ç'a ma bëti bën, se le nam. Jo më jo, s'ke qa me bo, thash tani, o vlla, ndrem te muhabeti. Vetë me vra vetën tani, se s'ke qa me bo gjë tjetër, thash, ta kupton, ndrem muhabet, thash. I qive nome. Ha, moj tim, moj tim, qa jeti tim. Ha? Ja ku ku mjat ka, sa jetë ti them. Sa më vajnë? Je i fare intrigant i vogël ti. Për zotin e madh, o vlla, po pse më thu, po pse e do bëj intrigat e ty unë për katallar, bu? Po qa më thu, pse më po me vra vetën? Qa është kjo me vra vetën? S'ke qa me bo mërë s'ta kohe truni, thash tani, s'ke qa me bo, vetë me vra vetën, se s'ke. Po tim, të ma bere i hap ti, o shoku. Të ma bere i hap ti, se unë si hap. Unë e kam staku trurin. Unë jam Po i e dukur di aty pra si që e ke hap. staku, thash që ke staku truni, s'ke qa me bo tani. Pam, pam, maro filmi, o vlla. Maro filmi më shok. Do të me fillu me nxjerr karin thotë njëri se iku audienca. Ka nxjerr vllai, është direkt. Atë. Pas ke rrësh, pas ke. O po vale, po ke qenë më serioz më vale. Po kota këta kot palizë ku prej çka ka boj. E kam muhabetin për atë, o vlla, e kupton ti? Po e kuptove, po si ke pas bërë këtë gjest, o vlla. O vlla, po si kam bë, po si, o shok, gjithë kena rënë me dorë, ti, unë, gjithë më I rajnë me rob dorë. është pari rash kur bona dush. E, Ta po, parë gjë. Po çe me kota? Dhe ne era aty ku isha dhe ky burgu, e kisha dushin mrena, shia motrën. Ai ujti nxehtë, o Nuk bëre si, të o, se më dhe muhabeti. O shia motrën që i boja mjesën darkë, o sho. Mos e mi leja çuna dhe ty thoja, ika i herë, o vlla, s'o bona me djesë, ti ki të bëj dush. Me rëp shtëpia. I gjeshim atë intervistat me vdek shirot i veja nga muri aty. O shia motrën, o vlla. Shifsha në njonën e oficera aty, o vlla, në i të mirë. E masha, i pa ta thonë njonës, më vdek shirot, thoja, ri qik mirë, i thoja, në gjo? Se më tha mu, më vdek shirot. Thash, amo mi të shofi qik mirë se dhe ikit në banje, tani direkt në dush. Më vdek shirot, tha. O idiot, ma bonde mu. Dhe ka i fort mu. Për shumë Valentin, o papale. Me ro shije, gjë herë, gjë. Për shumë Valentin, ishte njone oficere e mirë me 23 vjeç. Rashel e kishte emrin, më vdek nona. Ta mom si Rasheli që dite te ajo Ermal. Fezolla, çe ka ky, Ermal, që kishte intervista, bu, ky Ermali, Ermal Mamash. Po. I them, ora she, thash, ma e pi i qetë mi, thash, unë në gjo? Vdekshin rob. Ja mor gjelin o babale, vdekshin rob, mas ja 20 minuta, është Allah, se kishim orarin e pushimit gjatë. Mas 20 minuta është në banjo, me rob shtëpia, bu. Një ta harxhu gjelin i shkoj i them, ma jep edhe një. Më pak shumë habit, i thash, jam shef mi sot shumë Valentini sot, a gjo. A ke byth, thash, hajde futu në banjë, vdekshin rob. Vdek nona. Erdhi o vlla, erdhi kështu me nerva, me roqie. Erdhi erë me nerva me këto mbylli mo, mo vlla. Thash e qia rap. Mlaja 3 minuta erdhi prapë më se me roqie, s'ja boni shpirti me mnon mbyllë. Se tha qia rap si ishte koha fundit që të ndiqja nga burgës. Mis ka kap, mis ka kap me kar, mis ka kap me kar dorë. Po më vdek nona ta sjell më pati kap, më patën kapja dy oficerë, o shok. Iku ai shoku Llomos, iku ai shoku Llomos, kishte kështu. Takim me avokatin e vet, qia rob, thash, do të durova, në kom aty në banjë qifsha rob, thash, i erë shtrip, janë i lezetin. Kur erdhën oficerët, o vlla, unë isha në botën time, or babala. Me rob shpia, wow, thash për tima, e polake, i skoceze, më vdek nona, ashtu. Qia, mona. Kurse dhe ky, te ky e kisha kështu, o vlla. Tre herë në ditë, tre, katër dy isha keq. Vesh ato, qa quhen ato, babale? Intervista ato, vlla. E pes motrat binjake, o vlla, i mbam me bu, me bam, me bu, me bam, me bu, me bu. Shif oficer, vrap te banjo, ro. Pse, Timo, nuk kishe, s'kishe telefon ti? Ku? Ja, va, nuk shio para, ashtu, ashtu, këtu, më syt. Edhe pak, edhe pak, i thoja, Marta, Marta me menjen time. U Pablo, u brother, intervista. O shok, me ro shie. Vdek shirop t'i thoja çunave, se ku ishte edhe ky burgu tjetër. Erdhi Romune, Larisa, Larisa. Me ro shpie, e duhet ketë qenë imi për imi gocë punë, o vlla, se e njofta direkt, ishte vesh oficere, ëngjo. O brother, e ka emrin revista jo, jo intervista. Revista, la revista. Revista për të që thoja unë, thoja grishim revistat. Po. Are ti, bre ti. Po shok, me ro shpie, edhe pak u ta shihni papale, më vdek nona. Si çdoli ai mlodhur me oficer, no vlla. Kur ta shihni dhe papale, ti shi motrën. Babala s'ka nevojë, se ka telefonin. Qa telefoni më rbu? Po mu që menje, bluj rolin e dashurumes, që e di gjuhën e babale, angjo. Fut ju në një oficer, thu jap gojë sa do, zemra, thuj po. Vetëm unë ti dhe zoti, thuj, asnjë tjetër. Ore, po kështu bisik të fusin të ta, se të fusin dhe bisik. Gjetë? Qa? A të fusin basic? Jo, më baj. A që se jo, më ti? Me rëp shpije, jo, vllai, no. Po pse ishte është burrë i mirë ti, s'fusin. Filloshin boll oficerat atje shia, modrën, a shifshin, thoshin shqiptar, tho drejt, e shifshin atë shumën 2.3 milion pound shuma që isha ka, po vlla, e bo thoshin a dërish kneja të ikësh, se dishin ato të shkretit se ne ngorshim për bukë, është shok. Me rëp shpije, se dina e se s'kishim brek në byth jashtë. E jemër Boshin ti, ti isha në burg. Sa ka kështu që kapën ashtu me na 5 milione, me na 10 milione i llogarisin këta, se s'janë aq ato, kupton, po kaq llogarisin këta. Po ti mi ka njëra zëmë. E, babale, me rëp shpije se ti je tipi, be, tipi, tipi besueshëm, a kupto vllajin. Me rëp shpije me i thonë e oficere sa do thuj aj 2 sekonda, më vdek se din ato se për ty, për çaku rëp të shtëpisë Me rëp edhe pasë, futën o vlla. me rëp pasë. Hap në mikrofon, do vajim. Ki jam komod. Ika, se dëgjohemi. Ishte, o vlla, ti je më keq nga gazetarët, më ju pafshi. Me vdeksh, po qa thua burr, edhe pak, kur ta shofësh babane, më vdeksh si rob, ka përdhunu naj oficer, o shok, po qa thua, o shoku im. Babale gjinofer burr, çuni mirë më vdek nona, burr. Ja shifsha motrën, se majnë edhe burg motër qimat, tira, bu, a tjerë kjo tira, më bu. Nuk jam... Po mirë. Ja, më se babalja çuni mirë, është gjinof më rëpti. Ku je, Orti? Që ku jam, shto në TikTok, taj ku je? Që do bo? Ose që, se po. Hajde ta bëjmë një lojë. Hajde. Like e share këtë bashkë, po, po fraj, po shto vlla, pa din ku shkon, o, Po rob t'ja boj, o sho. A Medina, ta bëj pyetje më rob të shtëpisë, bu. a urdhno. Pa u keq kuptu nënë e motër. Aha. Rë, pa u keq kuptu, o vlla. Po Hajde pa dhe fol, o vlla, mund të po fol. s'pate mundësi mos e rruj hiç, o vlla. Po pa keq kuptim, rob të bu. Oni, hajde fol. Shqiptari, shqiptari me nimu njëni tjetrin, rob ta. Po, oni, ndimu. Rob me ta qi qeni nonën, ama kishe dhoni klysh nonën e motër. Vallahi ta kisha dhënë një klish pi mije, ta kisha qit te, te gruaja jote. Po çke qifsha rob Vallahi pill grua që ta kisha sha qit. qifsha grun pill. Qifsha rob pill ar motër qif. O qifsha rob. Se do në nxjerrë pronarin deri të jashtë. o. U trema më vdekshin. Për Italia me leset një qifsha. Alo. O çuna. Mo vdek nona, mo vdek shinro po ju rrejta vetrini, tani me 2-3 minuta, është njoni o vlla, po nuk e di, po e ka futu, jam burrë e gru sipër, po ky kollovari se e shof që e ja gacmo grun, po e ka fut, më vdek shinro e futi tani në dhomë. Vdek shinro se ndryshoi rrugën e parë pa fyni direkt te dhoma. Priti lemi 2-3 minuta, dhe i shkoj aty te tjera. Qa që ti thena më? Ti bi djerës ti them a ke cak mokrët. Jo, jo. Po jo, se s'ma kari, po me i tre, më shok. A qia rëp ti del gruja i ullë tani nga dritare, o shok. O Nes, ku je o Nes? O, hajde një këtu ju, hajde një këtu. Hajde një o yjet e mia ju. Hajde një këtu ju, hajde. Shaj. Jo, nuk qaj, jo. Jo. Jo, jam Malede. E nxori me shtëpia për. Oh, my dear friend. You was banging on the wall. You was banging, you was banging on the wall. Why? Yes, you. No. Upstairs, yeah? No, me. Someone was banging? Yeah, these are people. Boom, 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 yeah. Yeah, you hear that. Who? Upstairs, upstairs. Not me, no. Last night, about, about 3, about 3, Yeah, 4 three in the morning. people, yeah. Upstairs it is. Ah. Upstairs here, boom, boom, boom. Yeah, you, ah. Okay, see you later. Sa, më rëmë më tha pronari i hotelit. Sa bo shumë, unë, jo, unë tha, vlla, upstairs, upstairs, sipër, tha, shosho. Kaloj njona, tha, sipër, sipër, tha, më rëmë shpije. Shiku sipër, tani, shh, tani, Upstairs, don, si thohet, downstairs poshtë, o vlla, upstairs. Upstairs, downstairs. Kaloj, se di që pi cigare me rëmë shpije. Se di në ju në të këshin rëpë, se në nxjerrë jashtë. Qia rëpë sot e pagova qeran me ja qifsha motra. Me rëpë shpi 1050 pandës. Në një falë 950 pandës unë. Me rëpë. Shumë shtrejnë me ja qifsha rëpë bjo. I bie jam pa punë me ja qifsha. Se thjesh në punë se një më drejshit apo pa punë o shok. Dhe i shi motrën do futemi në shtëpi bari rëpë të shumë. Futen në shtëpi bari, o vlla. Bëjmë thirrje, o vlla. Kush do vi me mu, gjemi magazin rëpë të bo. Se e gjej unë rëpë të magazin. Kush vjen e i çuni mirë, o punëtor? Dir vi, jo, më vdekshin rëpë, nuk vjell ma mort zoti jetën. Ishalla i bëj gjithmonë ilaçet e fëmijët e mi, o vlla, nuk vjell unë, o shok. Jo, o shoku im. Jo, o vlla, nuk vjell unë, o vlla. Ishalla legun e tjetrit, qoftë se është s'është djersa ime, ishalla më bëhet aram të fëmijët e mi, o vlla. Ju më menoni mu këtu, o shok, ju më shihni mu këtu rrjete sociale, o vlla. Se dini kush o timi i ditit, më vdekshin rëp çfarë respekti kam për timin e ditit, rëp. Me ka kam punu. Jo, o vlla, se s'vjell timi kështu, o vlla. Le qa bëj galla, kam pas vjell, i kam pas shi motrën atëherë, po s'vjell më, o vlla. Vi unë, thot njoni. Ma si lete, po. Të dhimbset indiani, thot. Po jo më vlla o djersa tjetrit, o vlla, kush do tjetë, o vlla, o djersa tjetrit, o vlla. Pff, mu nuk një të lejku aromë, çuna, tani kod mu hap mbyllesh me bo, o vlla, nuk mi ka thot, ose s'ka diu me grabite, me vjell shtëpia, di, o vlla. Nuk një të leku mu, o çuna, e di gjithë lagja që kam pas bo unë, sho. Kam pas vjell, i kam pas shi motrën, o çuna. Me rëp shpije, vjell se i shkërdheja rëpt, o vlla. Nuk më zente gjumi, po mos boja i vjedhje, për zotin e moll, o vlla. M'ishte bo alergji trupi, e ke parasysh? Dhe isha mësu me atë adrenalin fleja gjumë, o vlla. Për zotin e moll. S'mor mo, vlla, nuk më ka një pleku, o çuna. Për zotin e moll. Kam pas vjell, i kam pas shi motrën, o çuna. E shihni motorra pa pa që kanë qenë atëherë, shok. Bosha 70, 70 motorra në shtëpi, o shok. Me rëp shtëpie. 70 motorra në shtëpi kam pas bo, o çuna. Për zotin, ka pas i qia rëp shkoj e shisja për ekra, vlla. I zbërthej e qia rëp i shisja ato skeletat për ekra, grupat e motorit i shisja ka 70.000 lek, ka 50.000 lek. Ato dy disqet jau ipsha këtyre që boshin karroca, po me rëp shtëpie. Ose i preshin, për zotin motorra. Po qa thua, unë kam pas vjedh, i kam pas qi motrën, o shok. Me rëp shtëpie. Pyt, pyt atë. Lese dhe ja bëj pyetjen vetë se besoni unë rëp. Ka pas vjedh, i ka tapetat, i shisha këto tapetat për pallat, o shok. Ja qia motrën e veshin tjertë për ta shku në burr. Sa e vente për ta shku në dhe u lodhte i binte me atë ajo. Se që i këte si mrena më shpia e me marrë, sa tynte mrena ja kallasë u zhdukte tapeti, o shok. Me rëp shpia, disa kam pas vjell tapeta, rrugi, aklete, qia rëp që s'kam pas vjell, o çuna. Që në ditë e parë, o burr. Për zotin e madhe, bu. Më ishte bë energji, o vlla, energji trupi, vetë doja të vjedhja, o shok. Për zotin, për s'vjell më unë, o vlla. Se preki magji, o zoti madh. Ja morsha në njonit, në njonit lek, ta mi bo gol ishalla gjithmonë i laqet e fëmijët e mi. Nuk ka si djersa, o vlla, me rëp shpijet një të leku djersës të çunë. Për zotin, o vlla, o leku tjetrit ajo, vlla, pare si e ka bo tjetri edhe me gjak e me këto. Dhaska pallaska, tha lumnona që të paska. U futëm vjedhje për fitim e morëm karin tim. E kuptoj, se ka pas vjedhje, kam pas 100 motrën e bo. Benza 190, që atë, oho. E di që kisha bo çuna, me rëp shpije. Kam pas, a i mani men ato, vlla, ato Peugeot e vjetra 107 që. Vjetra të fare, o çuna. Kanë qenë ato Peugeot. E pa ta morë me rëp shpije, o vlla. Fute mena, edhe në kavë atë, e. Futen o çuna kështu qia rëp. I dini këto dritat, o vlla? Këto dritat e rrugëve? Që janë këto ambazhura, që? Isha unë i qia motrën, ja mersha ditë të kabli tresh, kaq kablu, më vdek nona i tras. 30 metra, o shok, ja qia motrën. Mersha tre kabla më natë, o shok, 3-4 kabla më natë. Për zotin. Unë kam pas vjedhë i qia rëp bashkëpunoja e mungsha fugon e policisë, o shok, me vdek shi rëp, o shok. Për këtë pikë ujtjer, ma mort zoti jetën mos vjedhsha me policë. Ma mort zoti jetën, ha. Ta ka hajtje. Tu të me moha me bo budalli që vetë mo, shok. Po ngjoni këtu. U futja me vdekshin rob, vjedhsha kabla to. Edhe mora te blej makinë shoku im. Isha unë. Ka pas qenë njoni nga Berati me rëp shpije. Renato. Ka pas qenë dhe i Laçan, e kisha shok Lenci kë. Por ishim, o vlla, kishim shtëpitë tona me qira, o vlla. Qia rëp boshim, kalamaj e shkoshim për tallava, qia, motrën, pilla, shok qalegu. Bosha 1 milion lek natë, o shok. Kush kari i kishte ato lek, o vlla? Nga 800, 800, 700, 1 milion lek natë boshim, o shok. Me rëp shpije, vlla, vetëm të vjedhi qini motrën. I lenim për tallava, pilli somët. U kam pas gjytë jera tjetre tallavaja me rëp shpije, u zhyta 5 milion lek borxhe. Jo vetë unë, ishim të tre, u zhytëm borxhe, shok. Për zot të tallë tra, në ipte i se shifte ishim i përnatshëm ne, o vlla. Ishim përnatshëm ne atje, o shok, taqim karin atje. S'dusha bigjoz unë, o shok, vetë tallava deshim. Shkoshim tallava, u zhyta ja 5 milion lek me rëp shpije, tu vjellë qia rëp dhe shok. Se qa bëm, thë, na thot ky pronari, tallavas. Tha, qia rëp, ta hapi kështu ajo, vlla, me lekët e tona, e të pje, sa, me le se s'du me fol vari karin, po. Nese se s'po e zgjasni nga krahu tjetër, po. 5 milion lekë o çuna, me rëp shtëpi, javë u shtrëngu mi lam lekët burrit botës, se shok. Pasha zotin e madhër. Kam pas vjedh, i kam pas qi motrën e bu. Kur di që më lagje, unë gjithë lagja kishte frikër bu nga mu. Rushin shtëpijat me rëp shtëpijën ndarë. Më ka pas vdek baba, o shok, më rrifte, bo, sa më rrifte në bondër, shok. Karin pjellë, bu. Majti sa majti kom troll dhe nga mosha 14 vjeç. S'majti moj mu, o shok. Me s'mane më se si ikësha në shtëpi, unë, o shok, kisha shtëpi me qira. Si isha dhe shtëpia unë, valla, i isha. Bos, bo, dersa u betu të prindit e vet, tha, s'prek mo me dorë, më tha mu. Dash ndrysho, tha, dash mos ndrysho. Ku di unë si ku më laj barrë, vlla, ma si ku më laj barrë në kurriz, me thonë drejtë, që unë e menova mirë. Karin pill ma se ka pata njoh me nuse në shok. Bam, bum, krijova familje, o qa dori, qiva motrën, sy, as shok, as gjo mo, o vlla, e kisha me vetë familje, o vlla. S'preksha as i gjoj, pata vjedhë dhe ja 4-5 herë mrapa martesës, e o qa dorë mo, der sa u bona me fmi, kur bona me fmi, o qa dorë ma se. Qia robt i kam pas vjedh, e i shkoshe qia robt i hapja, se u kam pas hap atëherë, s'kam pas to sigurit lokale. Ja qia motrën e masha ekspresin krah, o shok. Me rëp shpije. Ekspresin krah, o shok. Ta karen ty, e di sa kam pas vjedh, me i kam pas qi motrën, o shok. Për zot, po s'o për qesh, o vlla. Po qa thu, or bu? Këto ka zonat e rakive, që ishin bakër këto drejt. E vente bonte gati i gjasme për nesër me fuqiat.